Para ta ne më spari duhet që ta kontrollojmë se a kena zemrën e gjallë. Shenja e parë dhe shenja është më e fuqishme me dash dikan për Allah dhe me urrej dikan për Allah. Pse be i dhnu me filonin? Lebe tha se ma ka prish njerë. Ti i nuk jepe atin veç i duesh për Allah. Ti nëse urrejnë për Allah në regu. Nëse e donë për Allah në regu. Nuk do të thotë që kur të banë mirë me dasht. E kur të banë keq mos me dasht. Po do të thotë që mi dasht ata që Allah të ka porosit me dasht. Dhe me ju urrej ata të cilët kanë bo mirë. Ama Allah të ka thonë mos me dasht. Ato që ta kanë në gëzu në nëntone Merjemin i kanë thonë se është gëru që ka bo zino dhe ka linë disoj. Pra ndoshta ta ka bon dhe një të mirë dhe ta ban e në dhe mirë, po Allahu ka thonë këtë biftan që e kanë gjitë nonës më të ndershme t'i zban me doshta ta. Për deri sa, të e që dorë nga i bifton, ata që i thanë Allahu ta zogjel, jedullaj me glul, dorë të Allahu t'janë të shtrënguar a kompratës, Allahu në akuzoj. E në që i thujmë? E dojmë, se kena interes. Pra kjo është interesi e jo i dënjës. Thot i bën kajmë. Thot sëmurja e vdemrës apo vdekja saj është ma rrezikshme se sëmundja e trupit apo gjimtyrë. Se një temperaturë, shkon të mjeku. Një rëngen, hinë në operacion. Zemrën kurja ki bo rëngeni? A mund me bo rëngen? Thot nëse dë vdes trupi banë sabër, shkon të Allahu shahid. A me vdek ti me zemër të vdekur shkon të Allahu katil. Ti e mbi si zemrës tonë. Kënë dalimi mes vdekjes e trupit dhe zemrës. Edhe pse ne ma shumë i kujshtoj me rëndësi të trupit, se sa zemrës. Kusë Allahu Azogjel ka kriju i njerin dhe organin që e ka zgjedhën që të qëndëron iman i besimi, a zemrë. Zemrë, ku e ka iman i venin? Zemër. E kuptove pse të në tonë shejtoni ti një ati mrejnë. Për çka këse të përzoj imonin? Imoni, qëndrimi imonit, anë zemër. Tot për jameri sa Allah i sërë. Allahu nuk jashtë i qonë fizionomin në mjë tuaj. Allahu nuk jashtë i qonë pamjën tonë e bukurosh. Allahu të shi qonë zemërën dhe veprën. Këto të shi qonë Allahu a zbogjelë. Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e takwa ha huna, e takwa ha huna, e takwa ha huna. Vendi takwa Allahit, strehimoria e takwa Allahit në zemër. E çka ta merr me një njoni i cili thot zemrën e kam bar flaksi bora, edhe pse zvin xhami. Edhe pse Allahun nuk e adhuroj. A mund të besosh edhe? Kjo i vjen si kur ati ngelav që ti cili thot jam shumë i zgjut, amo gjithë një ngeli. Kjo janë kontradit, kjo e kundrët. Ti aj që e ka zemrën e bardh, i ka dhe pun të bardhë. Amo zemrë ziu, i ka dhe pun të zezë. Ka thonë, veprat për zemrën janë si kur gjethët për pemë. Kur i ka rojnë të shëndosha, i ka gjethët e gjelbërt. Kur kalbët pema, kur kalbën në rojnë, vishket edhe gjethët, apo binë dhe saritohën. Pra s'ka dishim se këto janë lidhshmëria me zemrës dhe gjimtyrën. Për këtë asje, thotim një tejmije. Esenca e imanit në zemrë. Veprat kryesore të imanit janë zemrë. Dhe ka nërë disa murgji bashkohori janë ka për këto fjallë dhe ka thonë, se dhe Ibni Tejmija ka thonë se, ti kishte punë të zemrës ti të mjaftoj. Na i thojmë së mjaftoj. Për shka së bëjptov? Pa edhe nëse e ka thonë këtë, kushtimisht po them, si ka mundësi që njërju mi pas kejt dhe veprat e zemrës e mos me pas asë një vepr të gjimtyrë. Të tëtë e donë Allahun ma shumë se gjdo kjo. Ka frikë për Allahut ma shumë se çdo kush. Shpreson për Allahut që nuk shpreson për i kërkujt, ndërsa njetën e përditshme i frikët njerëzve ma shumë se Allahut. I donë
zbukurimet e dunjas më shumë se Allah. Shpreson për njerëzve më shumë se për Allah. A mund të besosh këto? A ka mundësi dikush të besosh? Ha? Ska shans. Pra ve, për këtë arsye, pejgamberi Allahut na ban me di. Ti mate imanin ti e ai peshoria që ke mundësi ta maç imanin tan. Për këtë arsye thojnë Musait alayhis salam, falltorët kur i kanë hedhën ato gjarpnit, litarët dhe i kanë po gjarpri, Musait alayhis salam afrik. Afrik se ka qenë njeri. Mi pa Allahu Azogel ka thonë noje dorën zemër. Disa për djetarëve nga ki ka thonë këtë frigë shumë dhe njerë noje dorën zemër që të sotë frigë. Noje dorën zemër dhe dije se nuk ndodh asë nisen dhe vetëm me atë që e ka caktu Allahu dhe kjo është pjesë element vepër e zemrës që është në brendësin tonë. Te nuk e din se edhe pikët e shiut prej qeli nuk binë vetëm me caktimin Allahu. A i ki pa disa incizime të cire njoni për sekund ka shpëtu jetë. Ha? I ki pa mrekulli që i qesin, për sekund ka shpëtu. Kjo kush është që ndërhin këtë? Qështja Allah të azogjel.